Vamo. Mirdita, ne jemi nga televizioni multietnik? Multietničko televizija. Ju si minoritet në Kosovë, a keni probleme? Po, dhe dhe drëgjicës na nuk jena problema kur gjosh, që jena të pritë që të kombi me që në Graçanicë, kemi prevozin tonë, po na qonë na pijacë Graçanicu e le poshit mjede le jaja. Do me thënë ju keni pula dhe bletë? Jo, une nuk e kam asë pula që është përforni ju kokoshke asë që to bleta, po imam sinovi, gjolla tri, kam u Serbiju i snaja, ata po mojnë që to bleta, le që to kokoshke të le poqojnë këtu une poshesi. A po dënë med? Jo, falem derit. A pse, Gjoli, a pse s'po do anë mjetë, unë e kretë mushteria të kam shqiptari. Se kemi mjaltë të vendore, kemi prodhime vendore. Unë e po di përlime vendore, veç e le që kjo është original në pi Sërbije, është kretë mushteria të në pijat s'pazore, kam shqiptari, e le shume mirë është. Do me thënë ju jeni e knaqur me jetën në Kosovë, por me udhësin kosovare? E më logo falla svima, e shumë faliminere skrete, se shumë po në këshiri neve, e le po në dojnë, e le shka po dojmë na që shtu kretë po ju apin, e le... Më falë po, kush janë ata që shka po dojnë ju po ju japin, kush janë ata? Po shqiptari, politiqari, e bok dojmë da zdravle, e më logo falla, shumë faliminere spjatine... Kretë që ka përdojnë anë apo i apin, shumë po mërzitën për neve për kanë gojle, le për qëto e manestirat, le për cërkve, le kretë, shumë mirë, kretë shumë mirë. Më falë po, pse po qani? Po kanë, dhe do drëgjitë, plaqem për gjollat e mija sinovi, të këllzova që kam tri në Serbiju, i snaje, po mërzitet dhe do drëgjitë, se atje kërkush s'po shishat atje u Serbiju, krejtë po folin, për ata po folin kosovski cigani. Pse nuk thena të rëdha ta në Kosovë? Po, kanë me kësi, veç e kanë pritë që kjo paket pri atisarë. E qëtash që kanë poa që kur gjosë po kua mrena, apëdim, e le asi kanë me kësi krejt, se s'ka problema, ama e ka e le do shqiptari që janë qështu matë keqe, apëdim, asi mërzim, kako se zvashe, që shka emnin ajo bre që u konë në Zatfori, u Serbiju, kjo Albin Kurti shumë po nervira me, nezavis në Kosovu, i me tohju, Më falë, po nëse Kosova do t'jetë e pavarur, ku kishit jetuar ju? Ne zavis nuk. Svi dhe më zë Serbio. Ne që niko da ustanit. Kur kush tu s'ka me shku? Kreqë Serbia përshkojmë do dhe drëgjicës. Ku kishit jetuar në Serbi? Në cilin qytet? Pa, bilo gde. Muna me në Kosovska Mitrovica, në Sever, ili Shtërpce, ili... Graçanica ili Novo Brdo. Jo në Kosovë, po në Serbi, ku kishit jetu? Kosovë, jo, Mitrovic, Graçanic. Apo mori shveshti, ta kalzova.